Amunt, fal, amunt pranoj unë të ndryshoj mendim për një gjykatë kushtetuese që unë për definicion duhet ta respektoj më shumë se çdo institucion tjetër. Sepse ajo në fakt, megjithse se ka më të shkruajtur, po ajo është garanti kushtetutës. Kur kjo merr dhe shkelmon me vërbri të të mërshme mbi veten e vet, nuk njeh. I mohon një të pesës deputetëve të drejtin e pakushtëzuar, e cila është një rëndësie jetike për rendin kushtetues, për të ankuar ku? Në gjykatën kushtetuese. E kuptoni? Se çfarë drejtësi është kjo? Ata që ja u servirin këtë drejtësi shqiptare për drejtësi, ata mashtrojnë minimumi, për të mos thënë më shumë. Ata krijuan në Shqipëri një drejtësi të cilën, e cila mund çon dhe shqiptarët në konflikt civil. Ja u them unë ju. Po si mundet një gjykatë kushtetuese? Po ta lexoni ju, se unë më shumë se çdo libër kushtetutën kam lexuar, më shumë se çdo libër në jetën time. Ajo një sigurisë të madhe ka. Ka pikërisht këtë nen. Ky është neni i sigurisë më të madhe. Se një shumicë, një majorancë, një kryeministër mund t'i bëj gjëmen, shoqërisë vendet, por kama një nen aty, 25 deputet, 28 deputet kanë të drejtë të kundërshtojnë çdo vendim. E ka presidenti, po për detyrat e ti. E ka ombudsmeni, po për detyrat e ti. Këta për çdo gjë. Ligjvendësia u ka dhënë këtyre për çdo gjë. A, në qofë se këta kapitullojnë, këta bëjnë pjesë akteve të që... Dhe kjo, gjykatë shkelmon mi vetën e vetë, shkelmon mi kushtetutën. Si mund kesh respekti për të janë, thamë, kush? A mund të respektohet një gjykatë e tilë? A mund të respektohet një institucion? Akuzohem se i kam dhënë dhëndrit tokën që ka qenë e shpronësur dekretet e nën mbretit, Vajsroj, Jakomonit, thonë që toka nuk ka qenë e shpronësur. Dhe me gjithë te, prisni, kanë marrë 12.000 faqe, kanë paguar parat të taks paguzve ta, 12.000 faqe në Itali dhe në arkiva, për të gjithë se mos është ndryshën.